Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani vijoi turin e tij ballkanik. Sot ai ndodhet në Maqedoninë e Veriut, ku prit nga homologu Bujar Osmani. Në fjalën e tij, shefi I diplomacisë shqiptare tha se dy vendet kanë një përkushtim të jashtëzakonshëm në rrugën drejt BE-s. Ai theksoi se zgjedhja për herë të parë një kryeministri shqiptar tregon progres. Besoj që fakti që Maqedonia e Veriut, edhe pse përkohësisht do të ketë për herë të parë në historinë e saj një kryeminist shqiptar, është një tregues simbolik I progresit që ka bërë vendi juaj dhe kjo shoqëri, për çka unë dua të shpreh respektin e admirimin tim të gjithë qytetarëve. Ne mbështesim dhe inkurajojmë vazhdimin e përpjekjeve dhe arritjeve të Maqedonisë së Veriut për ndërtimin e një shoqërie funksionale, multietnike, të bazuar në zbatimin e plotë marrëveshjes kryesore dhe të gjithë gjuhëve. Shefi diplomacisë shqiptare nënvizoi gjithashtu se korridori 8 do të vijoj si projekt strategjik I parashikuar si mekanizëm bashkëpunimi. Një nga projektet më madhore e më transformuese për cilin jemi duke punuar bashkë me Italinë dhe Bullgarinë, por dhe në mbështetjen e partnerëve të tjerë, është padyshim korridori 8, I cili tashmë pas dekadash këmbgulje nga vendet tona nuk është më thjesht një projekt letër, por pjesë e korridoreve pan-europiane. Dhe ky korridor do të transformojë pozicion strategjike të vendeve tona, por do të transformojë njëkohësisht edhe ekonominë tona e perspektivën tonë zhvillimit. Nga ana tjetër, ministri I jashtëm Bujar Osmani tha se të dyja vendet duhet të vijojnë së bashku rrugën drejt BE-s. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria janë shumë më tepër se fëmijë të mirë. Jemi vende mike, marrëdhënie të thella reciproke, me mbështetje jashtëzakonisht të lartë reciproke, partner dhe aliat, cilët vazhdojnë së bashku drejt ambicieve tona europiane për të parë të dy vendet antare të plot të bashkimit europian. Sigurisht se kjo ishte një nga temat kryesore të takimit sotëm. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani u takua edhe me zëvendës kryeministrin për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut, Bojan Maricic. Ndërsa ky fundit vlersoi punën e shkëlqyer dhe përfundimin me sukses të procesit screening për dy vendet.